Zoti të lëshoftë. Zoti s'ka. Me 100 euro s'kam se çka të bëj, me 100 çka me jetu. A me pague rrymën, a me pague jo ujë. Ma shumë të edhe për kështu, jo për drumët, për këta. Me kanë jeton edhe? Unë jetoj me shoqën, me grunë teme, me djalin. Përshëndetje, dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Prizrenit. Kemi ardhur me vizitu një person i moshumë, i cili është i paaftë për punë. Po shkojmë pja trokasim derën, po shohim qysh e ka gjendjen, po e ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhura, ndërto me zemër. Çao, çao. Përshëndetje. Përshëndetje. Qysh je? Mirë. A je mirë? Mirë. Qa po ban? Ja, keq, ja. Kena dalë me të vizitu pak. Faleminderit shumë. Qysh e ki emrin? Adem. Adem? Pireci. Adem Pireci. Sa vjeç je, Adem? Unë që 60 vjetë. 60. Që nana ka 8 muaj që më ka vdek. Kush të ka vdek? Nana. Apo, Nana Zoti dhe- më mëshiroft. Dhe nësa dhe baba një A kjo këto kë ke pas e pas në ftimin, a? Po. Hyrfete, a? Po, hyrfete, nana. Me kanë jeton, Adem? Unë jetoj me shoqën, me grunë teme, me djalin. A me shoqën dhe djalin? Të martume, martume i kom, dhe kështu që s'po kom. Qysh po jeton? Ja, mirë, me jetu, jo. Me 100 euro s'kom se çka të bëj, me 100 çka me jetu. A me pague rrymën, a me pague jo ujë, e gjyvet, po veç mafje, që s'kom po zhanjës, diçka. S'po t'ja dhe. Ta me djalin jeton edhe me grunë? Me grunë, po. Sa vjet i ka djali? Po, djali ka 27. A të punu diçka? Po punoj që në ndërtimtari. Ndërtimtari. Po, punon, po s'ka, punë s'ka, diçka, po s'ka, po s'po t'ja dhe. Te qysh je me shëndet, Adem? Qysh je me shëndet? Me shëndet e mirë, jam, po edhe kom me një sëmuje këtë epilepsi. Epilepsi, na? E hupi vetdijen, e zvoglimit. Bre, kom shkuar në për hoxhallarë, në për doktora, në për kamës, në kom një gjetë derman, asnjë. Të pash që me paterica të pash që? E 20 vite e kam, kom ra prej kalas. Ja rrëzua? Më roki ajo. E ki problem koma? Po, kom e së po se kom këtë një shqip, Unë ndërsa në kuk, që e kom pas mekanik. Mekanikën, po tash edhe një është këtu. E tash po më vetëm kur po ndrot dhe koha po ndrysho, ko po ndrysho, po më më shumti. Aha, Zoti të rroftë. A pe ki problem me lëviz, se vendin e kishe këtu shumë nalt. Po. Edhe shkallë, probleme kishe me lëviz, Po, problem shumë, shumë për se vërtet të unë, apo. S'po di asë, se si me ta përshku. Unë se di as që kishe ardhë deri poshtë atje, me na prit. He, he, tanë ka. Na me nxë në me kishe vendin shumë keq. Me nxë jam gjithë. A ke bo naj kërkesë në komunë me ta ndejt pak të në qitë rrugë? Jo, e kom emëru atë Halilit, Halil Kastrati, ai ka se të e këqyrim, e këqyrim, e këqyrim, edhe më me të asan asne, po tash më ka me të pa e shtrue oborin. Oborin jo, e dyta dhe shkallët pa mi vëndu ato, dhe treta problem për me lëviz, po. E këtë shpini vjetër me mi prishë, ata, po nuk e di. Me hongër me pija, po keni, Adem? Po, kemi, elhamdulillah, kush po na bjerë, ne kush, ne kush po na bjerë, dikush, e na thonë, s'ka me po, po, kena po s'ka me po, nuk e di atë. E për çka jeni të jek ma shumë? Çka keni nevojë ma shumë? Nuk di atë të si me ta përshku. Ma shumë të edhe për kështu, jo për drumët, për këta. Për dru, a ke pas dru për këtë dimër? Po, më ka pru njëni, më ka pru, nuk e di. Një më ka pru, dhe ata, si me kalu e jetën, nuk e di atë vetë. Gruja, sa vjet i ka? Jo, dhe gruja 55. 55. Edhe gruja është me kësi, me këtë sëmuje, ajo e hupë vetdijen edhe ajo. Po ajo nuk është, po kësa të nana vetë ajo, unë e vetëm kom me këtu në shtëpi. A je të marrë penzion invalidor? Penzion, që të invalidor, që ta me 100, 100, 120 apo 25, se të në 100, me që ata nuk e di atë se si me ta përshku. A me pagu ato banat e mija që jenë në 70 euro, apo a me pagu jo ujin e strujën, jo gjybet, jo, po veç mafje diçka, se s'kom nuk po gjahis, po s'ka me bo. Zoti ju ndihmoftë, Adem. Amin, inshallah. A mund që të letër me qilë? Faleminderit shumë, Zoti ju shpërblef. Çale. Po, inshallah Zoti ju më kërë. Po, po, faleminderit Këto shumë. janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Po, faleminderit shumë. Ma bëni hallall. Hallall 100 herë. Zoti Edhe me anën me pi, qysh peshe kena ble. E inshallah tash e mas nuk kena me të harru. Ju shpërblej, ju Zoti Amen. i run të gjithëve. A e din numrin e telefonit për mensh? Për me që, Tamin. po, e di. Ka dalë aty? 044 653 Po. 870. Në rregull. Edhe- Tash inshallah ata që duhen me të nimu, Inshallah, mundën me të emnu këtë numër. Faleminderit shumë. A më me të qafë njëherë, ne? Hajde, hajde, hajde shihemi. Zoti të rujt, edhe dhashë Amin, vet. Amin, inshallah, kreve. Herë me na pak kallëzoja gjendjen në shtëpi, siç e keni. Po, unoni. Unoni, po. Ti afrojnë ushqime deri këtu. Halili më mandreshi, që 5 vite ka këtë shtëpi këtu, mandreshi, mas atë, po, vetëm i kom dy soba, edhe këtë soba e madhe që është e salloni, sallonin e kom dy soba, banjo, e po lanë tjetër, po nuk e di. Ajo po, ajo tavan aty në atë hese, s'po edhe ta. Po e, u ka mykën, shumë herë, po mykët, po nuk kanë asë mirë, edhe atje më pa mykën shumë herë, po nuk di asë se si me ju përshkrue asë Kurse ma ndreshi Halili, po nuk e ndreshi. Ata që edhe që edhe banjo ju të regoj, se si është, në banjo, të regoj, të regoj, të regoj, Ashtu, po të shërim në ashtu. Ata, ata, nuk e di. Ashtu. Jam shumë në zor, po nuk e di atë vetë edhe me që të kam. Jam në 7 cm i shkurt kama. 5 herë kom hi në, në operacion, edhe kur par suksesi nuk kom mujt me, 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 me gjetë. Me gjetë kur gjanë hiq, po së po muj me gjetë një kam për me, me bërë njëtë. Njëtë me bërë kamën dhe kështu po me asa nëse me me që shtavat që të jam si s'po di as dhe si me ju përshkue e sa jam që 20, 20 vjet me që ta jem të aso Zoti isha më shpërblen, isha Zoti më run kretë, isha Zoti më asot, po nuk e di as vetë se si me ju, me ju përshkue se di as vetë. Çdo ditë, çdo ditë e lëshom. Çdo ditë s'ka kush me, me, me pastru e këto, unë s'po mundem vetë, s'po muj, s'kom një, njeri me me ma pastru e, po nuk e di as vetë, kom vetë as hane, as këmena, as hiq. Se si me, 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 me ta përshkru, nuk e di. Ma tash, nuk e di as vetë. A, shkoj opet, po, tash ka ka më vetë. Hajde, faleminderit shumë, ma bëni hallall. Zoti i shpërblef, Zoti i run inshallah kretëve me me din e iman, me khetë Zoti ju ju shpërbleft.